Mirëmbrëma miq, nisë vini në Fake Off. Mirëmbrëma dhe nisë vini në Fake Off me lajme bombastike. Hop, më në fund do kemi zgjedhje. Zgjedhje, Alex. Zgjedhje, ne. Zgjedhje, po. Po që ne zi? Meta, do kemi zgjedhje, po nuk andar mendjen në datën. 27 shkurt, apo një 6 mars? Këta nuk e kishtë ndarë. Po sa, në sa qyteta? Bashkit, 6 bashki. Dy data, 27 shkurti, 6 mars, nuk ka pasur konsultim me partit, ka patur i konsultim me përfaqësuesit e shumicës. Me opozitën e kemi një precedent bojkotimi. Tani mos më thoni se e di unë ku doni të kaloni ju tani. Tani Zoti Taulant është i madhërisëm, është përfaqësues edhe i shumicës, por i cakton vendin edhe pakicës. E mora vesh? E mora vesh, e tha presidenti vetë. Unë tha jam pak i lëkundur, nuk e di një 6-ta, në 27-ta, përsa bala kishte folur? A ishte është i vendosur, është gjashtë, politikan i vendosur, ja. A i sa kishte dalë në fakt, po se ku e vendosë i rrugës, nuk e di. E ndau a i do më të... E ndau, a i në 6-ta, ba, në 6-ta. Po talë më të shikoj pak, sa, është më ndje ndalë. Ja, është një 6-ta, është e sigur. Dhe nga ana e Presidentit të Republikës jemi informuar se natyrshëm ai është konsultuar edhe me institucionet përgjegjëse për organizimin dhe zhvillimin e zgjedhjeve në Shqipëri dhe Presidenti i Republikës mendon që zgjedhjet e pjesshme të zhvillohen në datën 6 mars. Të jesh dakord me kushtetutën me ligjin është detyrim për çdo institucion. Kush e ka shkelur kushtetutën e ligjin deri më sot, besoj që tashmë e ka kuptuar që jemi kanë qenë gabim dhe po rinë dreqet me kostot për kace. Më thënë në 6. Po, jo, në 6. Këto bashkit e tjera, po s'ka problem? Ato më vëmë, tani të bëjmë jërë këto 6, nëse ne nuk rrim do të pas zgjedhje, ne nuk rrim do të pa politik, mos e ne këshu jemi. Ashtu jemi gatuar, po do me thënë zgjedhjet në politik e kemi këshu fare, fare. Jo, se e kishte thënë, në vetë KM-ja, politika është pislak për të tjere, por politika, thellë, është si njeriu pa shpirtin më burë, është, më thënë, politika për njeriu në shpirtin më burë. Mua, ky Rama po më lebetit kote fundit, ky, por ky më kësh filozof në. Nuk ka rëndësi në 27 apo në 6, më rëndësi ka të kemi. Rëndësi ka të gloj politika, më thënë. Ne nuk rrim dot, më rrim pa buk, pa politik nuk rrim dot. Më të ndjek pak se më ka marrë mali, nuk e kam parë që. Por e dëgjoj. Nuk duhet merë politikë, nuk duhet flasë fare për politikën, politika është pislëk, politikanët janë gjithë pisa, zuat të shikoj bojën, nuk duhet ja u dëgjoj zërin, po është e vërtet që politika është sinonim i pislëkut. Dhe në fund fundit qarë është dreqje e mori politika. Vetë fjala politikë vjen nga polis, greqishtën e vjetër ishte qytet shteti. Në kuptimin e tërësisë gjërave të qytetit, çështjeve publike dhe të artit të qeverisjes dhe të administrimit të tyre. Politika konsiderohej në ato kohra si themeltare për njerëzimin. Si tek bashkësia politike, si tek njeriu, tek shpirti i tij, ka element pozitiv, ka dhe element negativ. Të dyja kontrollohen si nga pasioni ashtu dhe nga arsyeja, dhe që të dyja mbajnë vetvete dhe idealet më të larta të qenies njerëzore dhe prijet më të ulta të saj. Me një fjalë, siç do të ishte njeriu pa shpirtin, ashtu do të ishin dhe njerëzit pa bashkësinë e tyre politike. E morë vesh. Jo, e morë vesh. Më fal. Për gjithë shqiptarët. A e morët vesh? Jo, për politika. Por shqiptarët e dim se duhet ta marrin vesh, shqiptarët nuk rin dot pa politikë. Po më ta kishin një vend. Nuk kulen dot në një kafe pa folur për politikë. Po e vërtetë. E mban mend atë humorin nga estrada e Durrësit që kanë bërë që moti. Për politikën që. Për politikën që nuk rin dot pa folur për politikë. Ashtu jemi. Jo, ta ndjekim, jo, ta ndjekim se ta kuptosh çfarë populli jemi ne. Do ta ndjekim. Dëgjoj. Se më kujtu. Kush hap më bet politikën të vërnin, pa ku të vërninë? Në regull? Në regull e për të që, u prej. Që të më thush? O, në drejtonin ty. Që po zonë me drejtonin? Ma ke kalzumë, dhe të herë ma ke thotë më bet. Ke më bet jetë? Pa të më berat, atë bitë atë jetë. Që janë shkenë më bitë. Pa, më bërë dhe më ke thonë, ke më bet jetë të dri.
Ore, si më thetim unë fillim kur më ulin të më ulin që më betim thetim unë? Mua bet politike s'ka të ulin. S'ka? Ja. Kush për? Pagu pare. Sa pare mund të gjohen këtë të ulin sotë? I me pasinat, 2.000 lek. 2.000 lek? Po. Qela dhe dy? 5.000 lek. Më për do flas, se për përcas. Shumë ka një 8 vjetë mi pagua një shok i rilindjes mua kafe, gjithdo më njëse me flitë për të mira që nga ka sjellë ky, këmëja, për të tërë, i pagua nga i shdo një. Po e di mira ju të mira, da për? Po si si, di, po si nuk e di. Tani, do të bëj një pyetje shumë eksplicite. Po, mos tani me këto pyetje. Tani, e di ti cila është kafsha e vetë me politike? Jo, mendo, keko, mendo. Gjarë për. Jo, njeriu është e vetë me kafsh politike. Gjej kush e ka thënë? Po, kush e ka thënë, po, Rama? Pa, Rama e ka thënë? E gjete. Rama e ka thënë dhe këta? Rama e ka thënë dhe këta. Ape ta dëgjoj kjo miku im? Unë po të shmendë. Jo, nuk të shmendë. Politika është ajo që të thonë njeri unë, nga gjallëfët dhe tjera. Është qënja ti një zunë politikon. Do me thënë, Shqip, një kafsh politike. Njeri unë është e vetë mja kafsh politike. Gjitha kafsh dhe tjera janë thjesht kafsh. Politika nuk duhet lënë në duart e tjerëve si kopilin në derën e dikujt tjetër. Sepse sa do mos duash merresh ti me të, ajo merret me ty, ajo flet për ty, ajo vendos për ty, ajo vepron pa ty, edhe për punë që janë edhe tuat. Politikanët janë pjesë e politikës, po politika nuk është dhe nuk duhet lënë në asnjë mënyrë që të bëhet monopoli i politikanëve. Ja, këtu ka të drejtë, nuk e kanë ju fare. Nuk e keni bërë fare monopolin tuaj politikë. Ju jo një, ta jo. Ata tjerët po, këta jo. Këta jo, asnjë. Ja. Monopol, politikën jo. E morët vesh. Kafsh politik, po ti ishte kafsh Edi Rama. Tani, krokodil do ishte. Ore, po tani do të bëj një pyetje. Më të zgjuar akoma. Po të shike këto pyetje. Jo, i kam pyetje të mia. Po. Ti Aleksi, po të thoshin do bash politikan. Pse do i futesh e politikës? Kot, them. Qoftë do të thoshin se. Po, unë s'do t'i fut. Ja, s'po e vi manash këtu, po unë s'kam për t'i futur kur politikës, po ju futa unë s'ka. Unë do jem kështu. E diti pse jesh futur KM-ja jon politikës? Aman mor, pse? Jo, nuk është ajo ashtu siç mendon ti, jo për lekë, jo për pushtete, jo. Po jo, më për lekë nuk e di unë që. Ai është futur se donte lirin si artist më. Sepse nuk ndjej i lirë. Më rafton, ai shkonte aty pikturonte si piktor dhe nuk e ndjente shpirtin më, por e shikonte atë objektin, atë pemën që pikturonte dhe nuk e ndjente. Domethënë ai për shkak çfarë duhet të bëj unë? Ti futem politikës. Dhe va qeti lirin dhe shpirtin e ti. Dëgjoje. Si mund t'i zhvishja unë modelet e veshura me roba banjo në atelier tona të vizatimit dhe pikturës? Dhe si mund t'i bëja unë vetë, si pas qefit, pëmët, blu, qelin, verdh, tokën të kushe? Kur gjitha këto përbën një figura krimi edhe dënoheshi, unë s'do e të mesha me politikë, do e të mesha me artë, por ja që politika merë me mua, duke u marë me artin tim, duke i vën artin tim kufi, duke më detyruar mua që të rritesha i ndrydhur brënda atyre kufive. E pra vetëm duke ndryshuar politikën, bashkë me tjerë, që e vuan i njësoj si unë paturësin brutale të saj, unë mund të hiqja qafe këto kufizime. Dhe vetëm duke luftuar për një të mirë të përbashkët, unë mund të fitoj një të mirë që ishe shumë e madhe për mua, lirin krijuese. Dhe këtu u bashkuan interesat e asaj bashkësie. Dhe ne i thyem ato kufive. Më vonë, unë lexova nga Hannah Arendt se sensi i politikës është liria. Tani më fal. Të mund diçka aty. Ani mund të thotë. Ky që thot un bëja pem të kuqe, thotë si bëja dot un një, si mund të bëja. Nuk i bënte dot, po nuk i bën. Doja të bëja këtë, doja të bëja atë. Po si ti bësh me ne ti këtë? Nuk i bën me ne, mo ne ai na mendon. Tani po si na mendon ai si modele? Modele nudo. Po si na mendon si pem? Na mendon si va. Po mirë, po të thonë si ka që ka gjetur. Më fal më një sekond, më fal një sekond. Po të të mendoj ti për shembull si një tablo që si pëlqen dhe ta bën kështu zhlip, si do bësh? Ai e ka në dorë. Bravo shef, ashtu e mendon ai, a ma rëndsi ka të ketë shpirt. Ore, ne jemi në rrugë të mbarë, unë këtë po them, jemi në rrugë të mbarë. Nuk kemi. E di në rrugë jemi ne. Ai e kupton ju fut politikë se nuk gjente dot hartin. Leri ani mor lirin e artit aty se na mori shpirtin. Ne hartin po është lirim, por ne këtu çan sallat e teatrove më. Këtu këtu të çan ekspozita me kipariu, e keni parë teatrin e ri. Jani, nuk i pëlqet njeriu. Nuk ka nikur. Vazhdo me lajmin tjetër. Dakor. Rama flet për këshillimin kombëtar. Ja më dha, ti lem këto dha ansit. Ja ba i për dëse. Ja. Pari u më të nejtë. Hejni më rekurizin atyre logoreve partijake dhe ti futemi punës aty. Ta bëjmë këtë vend. Jo, ta bëjmë këtë vend, se tashme e gjetëm ku e kemi shpirtin dhe atjetë shkojmë. Pa tjetër. Dëgjoj.
ne shqiptarët kemi mundësi të shkojmë shumë më shpejt përpara, duke dëgjuar njëri tjetrin dhe duke menduar për njëri tjetrin. Ju po njiheni ditë a ditës me një nismë të re të qeverisë, Këshillimi Kombëtar për Shqipërinë. Përmes një pyetësori që po mbërrin nëpër shtëpitë tuaja, duaj të japim jetë një kuvendimi popullor, ku të merret mendimi i gjithë secilit mbi çështje me rëndësi strategjike për vendin, ekonominë, familjen, drejtësinë, bashkëtesën tonë demokratike. Çdo shtëpi shqiptare do të marrë një pyetësor të Këshillimit Kombëtar përmes postës. Më të mëshurit mund ta plotësojnë pyetësorin dhe të na ridërgojnë me postë pas një shpenzimi. Të tjerët mund ta japin opinionin e tyre përmes faqes Këshillimit Kombëtar online në platformën tonë të bashkëqeverisisë. Të gjithë do të mund të përdorin edhe pikat e Këshillimit Kombëtar që do të hapen në çdo bashki. Është kohë të nxjerrim të gjitha mësimet tona nga këto 3 dekada përpjekje demokratike. Dhe të mos lejojmë që llogorët partijake apo kacafytet për interesa personale brenda tyre të na e marrin peng të ardhmë në emër të shkuarës, klisheve të vjetra, i djathtë, i majtë, të besnikërisë ndaj tij apo të tjetrit. Është kohë të flasim më shumë si shqiptarë, si qytetarë, si njerëz, sesa si luftarë llogoresh, mlefesh, inatesh kundër njëri tjetrit. Është kohë të dëgjojmë për mendimet dhe idetë e secilit për shtëpinë tonë të përbashkët, Shqipërinë. Dhe të këshillohemi së bashku për vendimet me rëndësi për familjen shqiptare. Le të dëgjojmë njëri tjetrin me kurriz nga llogoret partijake dhe sytë e imagjinatës nga ardhmja e ndritur e Shqipërisë. Sa bukur flet ky mor. Nuk e mbaj dot më vete mor. Sa bukur flet, më e bëksh me llafe ta mbush mendjen ky. Po më shumë llafe ai po thot ai po të merr mendjen ty më. Do të këshillohet. Doni dorën mor edhe me gjithë popullin bashk. Po më ne do ecim me këta. Po do ecim ose pse ky ka durim si më kujtua pas 8 vitesh tjetrit na marr mendimin edhe. Po do na i marr më dhe mendimin. Biletha, pensionistëve tha, do t'ju shkoj tha letra, po. Dhe pastaj do ta dërgojmë me post dhe është falas. Kush ta bën këtë falas? Po kush ta bën? Po kush ta bën këtë falas? Po të merr këshill edhe ta dërgoj këshillin falas. Po edhe të më dërgosh ti mua, edhe të më dërgosh prapë falas. Edhe ta lexoj. Jo, edhe të ta lexoj, edhe ta lexon. Ta lexon sepse ky është i duruar. Jo, më them është angjëll ky. Ora është shumë i duruar dhe ne me këtë do bëjmë përpara më burse e ka thënë Spiro Pali. Kush e ka thënë? Spiro Pali, më ajo që e ka Skënder Beka, shpirt e ka jetë ka. Po këtë më thon se këtë e din prej kohësh me këtë jemi. Kemi një kryeministër durimtar. Më raftë. Ti e di se kush ka durim? E di. Ai ka një durim der. Ka ndryshuar. Jo, tani ndryshoi. Tani të kesh durim si KM-ja. E tha, po sot e morëm vesh. Sot, zë sot. Që nesër e tutje ka ndryshuar çdo gjë. A pe ta shikojmë Spiro Palin? Partia Socialiste nuk është e keqja më e vogël. Partia Socialiste është sot e mira e vetme në skenën politike shqiptare. Kundështarët tanë formal, Brava dhe Shuli, Tokmaku dhe Blindi i kanë mbyllur shoqërisë dhe Shqipërisë derën në fytyrë. E keni patur dhe do ta keni gjithmonë në krahun tuaj. Më i pushtetshmi por më opozitari. Më krenari, por edhe më kritiku. Mjafton të shohësh shumë se të shohësh se si ka ndryshuar Tirana apo qytetet e tjera të Shqipërisë, apo se sa kohë desh për të ndërtuar një shesh në qendër të Tiranës për të kuptuar se sa dëm ka bërë politika e ndarjes dhe edasisë. E gjitha kjo është e mundur. Është e mundur sepse kemi një kryeministër durimtar që kërkon ta bëjë Shqipërinë kampionen në Ballkan për zhvillim urban, për turizëm, për agroturizëm, për energji, për Po ja tha, mor ja tha, po kujt ja tha. Po kujt ja tha, po din këta. Unë e di. Ti e di. Unë kam përshuar mendim. Ta tash na gjojnë e dini. Unë tani jam një. Ju se dini, mo. Ju se rili Ne kemi një kryeministër ku dhe dorën a i, mo. Ku vendos dorën a i, bëhet në brekullia. Ore, ore, vërtet, thuhen këto lafe lartë e poshtë për këta. Si, jo, mo e ka thënë Veliaj. Veliaj. Ku dhe dorën kryeministri jon, ndodhë në brekullia. Apo e tha ai që zgjinjen kur. Ai kur, jo, kur, ai... Ta ndjekim, jo. Sa ai thot vetëm... Unë u futa Partinë Socialiste, unë kam jam këthyre në Shqipëri në vitin 2003. Atëre Edi Rama ishte kryetari Bashkisë Tiranës, po transformon dhe qytetin. Ishte hera e parë që flitej mirë për Tiranën, për ngjyrat, për energjinë, për rinin, për mënyrën se si ishte rritur vlera e pronës, se si qyteti më në fund ishte vendosur në hartë. Atëre unë protestoja, sepse më pëlqenin disa gjëra. Edhe në një moment Edi më tha, do bashkohemi,
dhe gjitha energji ta qëmë në drejtimin e dur, apo se cili do bëj luftën e vetë dhe të përqarë do mundemi gjithmonë. Vendosat i bashkohen Parti Socialiste si e vetëmja forcë, me të vetëmin kapiten, me të vetëmin skuadrë, që i të qonë gjërat për para. Ditë ju them një gjë, jo vetëm tuk e liqeni, po ke pazari, te sheshe Skënderbej, te Kalaja, te Bulevardiri, te Astiri, te Bregullumit, ku vëdore Edi Rama dhe Partia Socialiste rënoja thet në një mrekulli urbane. Ky veten ja. E anekson, do me thënë. Ja. Se ky është kryetari. A i ka vendosur dorë dhe mbi këta, që janë bërë këta këshu. A i vuri dorën. Këta janë mrekullia ati. U bë Erjon Velia i mrekulli. U bë. Tani nga Erjon Velia, unë të tave dorën një tjetër vënd dhe do bëhet mrekulli. Po, ajo dhjet. Ja, ku e këta ulan nesi, balën e ndau. Ore, nesi do bëjmë, pa ta e kanë të rezikë. Nesi do bëjmë. Unë, në rrunë, ore, nesi kemi më shpesë. Ore, dua ti, ikë më shlat jashtë. Po, ikë më largo, shok. Si ki do? Pse? Se kërkojnë teste atje. Po testin të testin do t'a bësh, se pa testin. Po ku të vete unë da bëj testin aty ku ka radhë që të zë korona? Jo, aty mos shko. Po ku të? Jashtë nuk del dot. Po atere si do bëju? Po si do bësh ti? Pse diti këtë të fundit që është hapur? Ka. Noval Diagnostik. Noval Diagnostik. Po, që ka filiale në çdo pikë kufitar. Në çdo pikë, në çdo pikë. Pati s'ka nevojë të vesh në. Kush e di sa të shtrenjta i kanë këta? Tani më dëgjoj, më do vesh ti atje. Po, do të thuash pa. Ka mundsi të bëj një test të shpejtun? Po, 15 euro. Po, CR-ja 30 euro. Po. Edhe në sa gjuhë kanë këta? Të vjen përgjigja në dy gjuhë. Në dy gjuhë? Edhe anglisht, edhe shqip. Ta anglisht. Si e kishte, si e kishte? Noval Diagnostik. Noval Diagnostik. Në qoftë se ke për të ikur. Jo, ika. Pa futi një publicitet ise ika. Ika. Publicitet. Ore, Jani. Po këtë bashën, ma si do t'ja bëjmë këtje presin me vezë, ku doj që shkon? Prap me vezë. Po ja kam, po prap ja me vezë. Ja kam bërë makinën po me vezë ma natë. Pur me vezë, ma. Një. Po, atë më të urë t'in gjeni, ma. Po sa i, a i nuk të ndorë. Atë më të mirin, ma. Pa i vete me gratë fletë, ma. Gjua e ramën, po dësh. Ja, birin, ja, birin. Po të vjen vezë dhe vezë. Një gjetër, jo. Vezë trusit të vjenës. Një gjetër është i urë, taj. Ndjekim më gjyna. Jo, gjyna. Shko sa gjyna. Mos, mos. Se kemi takim vetëm i njerëzit tanë. Pra, unë, Fanyr Mërgoqi, e kam nisë me 80 orë, me 10 vetë. Nuk s'ka pas asnjëri dhe nuk dinim si ku shkonim. Dhe sot më del një misionar, i cili ka ardhur me mision për të shkatruar dhe të prishur për opozitën shqiptare, për kryesisht Partinë Demokratike. Kjo është kryesim bashkë, ju e patë vetë. Komendit e te për ta. Nuk kam qafte. Kur pengohem mund. Kur pengohem mund. Dhe me lusi për dësh, logaristin se qëfar i bëjnë njësën të tjerë. Jo, që ta dish. Po po që pa e të nga. Edhe ata e kanë një farë të drejtë, se në fakt këto, këto luftrat me veze, me boje, me inisi ky. Kush inisi? Ky i urti, ky i qeti. Pas ka bërë. Ky që e merë vezën e ben omlet. Me vezë jo, ka i pak mjell. Da. Në i qik boj... Nuk e rëndon të dore. Po vez jo. Ja. Ja. Anim të të lutem shumë. E di gjove ti se që tha Lorenz Vangeli. Qëfar tha? Do ma thosh të lutem. Ti e di që kuj flet me fjallë të më dha me këto. Këta e kam pik të dobet unë, se kuj kur flet, tha që flet. Perëndia nuk qëndron të muret e tempullit. Edhe as legitimiteti të muret e selis. Oh, po, po. Ja, që ta dishti. Do ta dëgjosh vetë se... Për të gjithë ju berishist e dëgjojen vetë. Dëgjojen Vangelin. Të shkosh të takosh gratë e partisë tënde, i shoqëruar dhe i mbrojtur nga burra si truproja, kjo është një gjë e cila nuk shkon. Një lloj si perëndia që nuk qëndron në muret e kishës, të teqes apo të xhamis, deri në emrin si të doni tempullit të Zotit, ashtu edhe legitimiteti një partie nuk qëndron tek muret e selis. Do të shikoni sërish skenat të tilla. Do ta shikojmë këtë valë, e cila do t'i pa mundësoj Zotit Basha të themi, pretendent për kryetar legjitim të Partisë Demokratike, që të ushtroj normalisht këtë detyrë, duke u larguar gjithmonë e më tepër nga synimi final që ka çdo opozitë në fund fare.
Po prit mos sa të regulojmë këto problemet që kemi midis njëri tjetrit ku dhe do të vim drejt jush me gjithë fuqinë tonë. Po kanë kohë. Bajeni mend. Po s'kan kohë mos ai është, ai është shpenk më. Kush është shpenk? Basha. Palermo këto nuk është, po nuk do jetë gjithmonë. Jo, më nuk është shpenk i demokratëve dhe i shqiptarëve, por i lirë. Falni një sekond. Ha. Po shpenk i demokratëve se ti më jep mund tjetër muhabet. Por kshu e ka thënë vetaj. Jo, unë thonë peng kishte Rama. Peng i demokratëve dhe i shqiptarëve. Ja e ka marr peng Rama. Por nuk e ka marr Rama, është peng vet. E ka pranuar vet jam peng. Po jam peng i demokratëve, ama jam peng i shqiptarëve. Rama apo Basha mos u bëre. Por Basha po të them. Do më thënë shpeng i demokratëve. Dgjoj, ap janë i pakti. Ap janë. Jo, ap janë. Ktu jam dhe do të jem si pengu i demokratëve dhe si pengu i shqiptarëve, por si njëri i lirë përballë regjimit dhe përballë atyre që janë bërë njësh me regjimin duke denigruar, përçar dhe fryr frymës përçarjes. Ata do të dështojnë. E more vesh pengi kujt është? Pra ky ngelet peng, po thjesht ka ndruar peng Mars. Është peng. Ndërsa Noka mendon ndryshe. Noka thotë që ky është peng i sjetullave të Ramës. Do të thonë, la Rama e mori Partia Demokratike, e laun Partia Demokratike e morën sjetullat e Ramës. Ky ngeli si cekjat e Bozhliu të jetën peng. Ama peng. Peng? Që do peng. Pengu nuk e njeh askush nga demokratët më përfaqësues të tyre. Ditët që nga data 9 shtator dhe deri më sot, çdo ditë qartësisht është demonstruar përpara gjithë demokratëve se Pengu është peng dhe nuk ka bë, nuk është përfaqësuesi i demokratëve aq më tepër drejtuesi i tyre jo kur. Kuvendi e ka shkarkuar dhe demokratët nuk e njohin, nuk e pranojnë. Ata kanë vendosur që Pengu të vazhdoj rrugën drejt sjetullave të Edi Ramës, por kur nuk mund tjetë aji që do të përfaqësoj opozitën. O lol, i kujtë është? Kush e ka marrë peng? Ore, peng i shqiptarve e tha vetë me gojnë e ti, unë jam peng i demokratve dhe i shqiptarve, pa marrë dirë. Po ti e di që kur je peng mund të thuash edhe ndonjë gjë që ti nuk do të thuash, se je peng. Pa, a, është peng i lirë, a i vla? Është peng i lirë. E citoj, jam i lirë. O, të qashtë ka, ka peng të lirë. Po ka si do të me rithemelimin e partisë, pa varja këtyre. Rithemelimi partisë është Partia Demokratike të gjopë. Ja. E tham që janë dy pole? Jo, janë dy pole, po ja. Njëri nga polet kishte thënë që ne me vezë kishte. Me vezë. Po i tregojmë këtij që nuk do të ketë më qetësi. Pra ti edhe në gjumë do të dëgjojmë me vezë. Kudo të shkoj? Kudo ti? Do të ndjekim me vezë. Ti bëj çfarë dësh me ato vezë, po ne do të dëgjojmë me vezë. Preza nuk do të ndahet. Ta dish? Jo, ta dish. Më vjen ndërmend simbolika e vezëve dhe ajo e bojës, është një lloj simbolike e Zotit Basha të bërit opozitë dhe brënda parlamentit. Kohët e qeta për deputetin Basha kanë mbaruar, tashma këto janë disa reagim të justifikuara kundrejt një sjellje kriminale të Zotit Basha me mercenarët e ti brënda selis Partisë Demokratike dhe i mbështetur nga policia shtetit në datën 8 janar. Kështu që farsa për Zotin Basha kanë mbaruar. Është problemi mas kjo? Jo, kjo është problemi mas, se po vazhduan kështu këta ta ndjekin ku do me vezë. Është merë. Do rritë e qmimi vezës. Do rritë e qmimi vezës. Do rritë e marketing vezës. Më po zdo me vezë, pasaj. Po të ndjekin pullat. Sa? E mendon ti që vërtet do rritët? A marim ja 20 vezë i vejmë edhe nese, se kam me ndin të ashtë zërku. Pam, pam, pam e vezë. Ore, ne dërguam Sonin, kjo e se popullin. E i tha, ore, ku do që shkon Ram, kjo Basha do t'a gjuajnë me vezë. Tani, do ndikoj kjo në rritën e çmimit të vezës, po apo jo? Unë them pa tjetër, madje edhe në çmimin e pulës. Ape? Kudo që po shkon në takim me bazën, Basha po gjuhet me vezë nga mbështetësit e Berishës. Mos ndoshta kjo situatë, do ndikoj në rritën e çmimit të vezëve, apo më mirë një vezë më pak, se sa lullin kryetarë. Unë dhe a ishë të ty? Po. Për i flisë pra më që junit të. Basha është kryetar partia. Ata ka drejtën e tyre? Po ja, për keqen, se s'ka drejtën, s'ka drejtë gjuhë asnjëri me vezë. S'ka drejtë, se për ne urrit çmimi. Sa ka shumë çmimi? Po shkat 400 lekë, kokë rrëvesë. Tu tani është për korupcion pare. Është për korupcion, e? Qatë për shkat, ja për korupcion pare. Ti ke gjujtë për shumë në njërën e për një koqe vezë një të ndëndë? Ja, nuk e gjujtë njëri, ose në vjek keqë. Vjek keqë? Edhe i keqë tjetë, nuk të me i bo keqë. Lufta brëndalojit, është me rezikshme se
se luftat e tjera. Pa deja nuk do të kishe arritur aty. Në atë pikë, ha? Ja. Unë jam që nga grevat e parat minatorve, mbështetës i PD-s dhe i Berishës gjatë gjithë kohës, por Berisha dhe Partia Demokratike nuk do të qonin vetën aty, për mendimin tim. Me këtë që ndodhi, mos nuk është rritur gjëtë shmimi vezve? Pa tjetër që dojë të rritur në qikë, si do qofë në fjerë. Po rritur që ti bëjmë rritur? Në du të marim. Ja, se kemi nevojë për vezë, a kupton? Në ti marim të zvanë. Ti hama shumë bardhën apo të verdhën? Në dyja, ja. Në dyja bashkë, ja? Me kryp? Me kryp, pa kryp të ajna da. Pa bra, është rritur gjithë shmimi i vezëve? Është rritur, jo. Nuk është rritur, ha? Nuk është. Aty ku është? Aty. Ja, unë pa marrë që i blinë aty një loja. Vezën e bardhë apo vezën e fuqje? Kjo konsumoni, apo të fshatë? Pa ty, tregu ka fshatis betë dhe logari për fshatit. Ti e konsumon vezën? Unë marrë të privati. Mirë, e marrë në për këto fshatrat. Êshtë nga veza që i gjutën bashës apo tjetër? Jo, jo. Tjetër, e? E me mirë. I gjutën bashës me vezë, mbështetësit e Berisës. Shumë mirë, apo? Shumë mirë, apo? Po mirë, është rritë që me vezës? Ha? Njështë rritë gjë? Do ullë se denë ma shumë për të rabashës. A, do ullë, thunë ju nga kjo që ka ndodhë, respekt. Që rritur që me vezë? Se dush më rrit, s'ka shku sa pula. Po kur e patë që veza ikte në rrugë, shu si unë djetë? Se si unë djetë, këtë një gjithë du më hangë vezë më. Zdo të hajsh më vezë? Zdo të hajsh më vezë, shë e më rapa. Respektet të rritë zotë. Gjartë si jeti? Mirë, po juve. Si të rritë zotë dhe të kesh shnetë? Falem dhe të rrafshë dhe ju suksese. Shiko? Urdo. Ti e konsumon vezën? Vezën? Për konsumojë sot ka që sol që ka vitamina, pavarësisht se si janë. Bashës i pas kanë gjyt me vitamina bashës? Po këshu janë vitamina, po tani ka harë devre hajdutit e harbutit, po që hajdut e harbut, gjele pa bukë. Se more vezi që ka ndodhe? Që ka ndodhe, ka qëllë zëgjë? I gjyjtën bashës me vezë në mbështetësit e Berishës. Qenë rrugës janë gjithë dhe burë. Gjithë kompletë, ne? Qenë rrugës. Po pëse i gjyëtën bashkën me vezë ata? Po pëse i gjyëtën bërishës? Po pëse, a shu ka kjerë politika të herë? Edhe shu është e komë politikë. Po mua e politikë shu është. A bo mirë vezëa për flokët? Ja. Se s'ka shantë, e? Ja. Ju për shumë që i boni flokët? Me vaj. Qa vaj? Vaj lu e djeli. Vaj mos është rritje çmimi vezëve nga kjo që ndodhi me bashën apo s'ka lidhje? Ai është demokrat i vjetër, Sala. Me Azem Majdari me gjithë. Ky erdhi këngëtar i ri, themi ne. Tashi ti je këngëtar i vjetër. E marr vesh. Tashi të bësh këngëtar, unë ti kam mësu këngët ty. Si njoni i tjetëri, ata marri miliona lekë, unë që për marrë. Ngrofem djelë, ata kanë esapët e vetën. Kanë esapët e vetën. Si njoni një tjetëri, dëri unë ka i themi ne, ka të nartë. Jo vjen keqë për vezët apo për bashën? Po vezën ha vetë unë. Hanë vetë. Po e bojnë qik me rigonë, me lehem zerme i themi ne, tjeronë si të vjetër, dhe mi gara e jemë. Një kokër vezë konsumon? Ah, kokër vezë. E një i gotë vogën, sa mi e erë dhe bakë. I ke gjak apeles ti me tjere. Fix. Që si le pijet macja? Pa mi e të është macja i me qaket. Si qëvet? He? Ka emër? I ke vën emër? Si ka me pjes, varje e vetë. Pjes, ore, si shumë në ben macja ati vezës se do i gjuan dhe bashës. Kote vështira po vim me vezë. Kote vështira, publicitet, para se na gjuan dhe ne me vezë. Publicitet. Ja, ku vim në pjesën e... Ta pim nga një kafe turke. Kafe? Po. Se pi kafe? Një kafe turke do ta pim se zbën dhe do vem të shkojmë filxanin tek Fevziu. Fevziu? Shne filxanin të Fevziu? Që kur? Ka njësur shikon në i filxan. Fevziu? Po ta një Fevziu, si kur ka gjash. Fevziu një është. Ja, shikon. Mëshin. Që të lërë shenjë, pasaj do të kthesh për një herë, që mos... E lërë pak, sa të dahet, nuk është ta mirë, po... Ka! Një rrugë e shofë, ja kjo dhja këtu. Një lajmë i mirë, po vjen nga larkë. Shumë
Kishte gjithmonë dorë ai shumë gjëra për gjithë mesazhera do të kapte. Do interpretoi sigur sigurisht. Pa ku na doli edhe atje. Edhe atje doli. Po ne tham shpëtuam o kë vetë e shikon. Po unë do ta shikoj një filxhan dhe Fevziu sikur qeni qepën taj. Ti dëgjoj, se kshu e petë veshën normal, po vishet edhe si falxhor. O? Ose ishte pushim aty. Fevzo jam. Po ka nisur pun. Si? Mirë, bravo, po do vi, ore po të them qeni qepën taj, unë do vi ta shikoj një filxhan dhe ti. Po, tani qeni sa a qepën apo çaj? Si sa a qeni qepën? E po nuk. Qeni është pak. Mondi. Apja qik qenin këti, ta shikoj. Ure. Që të këtë një shjo? Ue? A që e të gri? Shpas. Se ishte prer? E pesi e nu aste se... Ta me nduar misha, e mish do jetë ka thënë. Po, qep. Qeno qenë, qenë që nuat qepën, po e diti se kush nuhat këtu tek ne? Këto të gjithë nuatin, po undën... Në këtë zalamaji në ku jeton. Të gjithë nuatin nga në qikë. Ca ju vjen gjithmonë njerë, që është per e njajtë, po nuk ka problem. S'ke dëshuar për princin e Love Story. Jo, s'te kam parë në fakt. A i nuhat femrat. Jo, e këshumë i filmuar, ore, i gjiruar. Ore i nuhat e kupton, është bjonda, është brune, është me sy blu, është me sy e shilë, është me sy kafë. Mas mi trego të gjitha, më darë më të shkoj. Shikoj. Nga gocët kush më ure... Okej, një sekund. Atëherë ti do afrohesh dhe do ndjesh aromën. Yes. Kora, në gresë të flashe. Shumë e rekeqe. Që është kjo? Pushoj. Nuk e ti, shumë e rekeqe. Shumë e rekeqe, nuk e ti. Nuk pëlqeu fare, kush është kjo? Gjeja. Nuk e dua. Nuk e di, s'më pëlqeu. Ta afrojmë më shumë më shumë. Johnny! E njof. Prap. Në do talë. E njof, prit, edhe njërë, prit. Afro? Ta vam qërë me. Lili, tje? Yes, e tja. Shikon, urë bravo. Ishte Lili. Ore, po në qërë është këshu si... Kjo jepet në televizionet shqiptare, shënë si ka. Pa, me më shënë si ka. Kjo jepet, e shikojnë dhe shumë do e si brez diri me të nuatur. Ne nuk nga që ditë ma zje, nuk ka më bukur se ka që, mos të që ditë ma zje. Futin një të nuatur edhe... Ka një të gjohë. Në që ose ke ndërmënd, ose... Që ose të kam bërë në një durat. Mua? E dashur e fejuara. Për ditë më bërë. Kujdes. Për ditë. Kujdes. Se duhet bëj kujdes? Mund të ketë përgjues kujdes. Shikoj e njërë si durat. Po të ketë përgjues? Mund të jetë në një arush nga këta që kanë sytë më të zinë se shduhet të shpërgjues. Ti gjatë? U? Ka thënë detektivi. Kushtet? Në shumë raste ama përgjime ndodhin mes partnerëve. Kërkesat janë mëdha dhe dua me patjetër klientët që vinë në zyrën time, sidomos femrat e theksoj, duan ta përgjojnë qoftë në makinë, qoftë në çdo vend ku mund të jetë partneri i tyre. Mund të kemi frikë dhe nga dhuratat, nëse dikush na bën një dhuratë të çuditshme, duhet të kontrolluar ajo dhuratë mirë se mos kemi ne telekamerë aty, sidomos telefonat mos pranoni kur dhuratë telefon. Nga se në telefon aty e ke brenda të gjithë. E ka instaluar programin në telefon. Për çfarë friksove? Po si ka këtë telefoni? Telefoni jo. Kishte me vetë të gjitha dhuratat që kam marrë ndonjëherë një. Edhe këto ban. Edhe këto mo? Po i kam. E shkon shtof? I ka se dhe më bari dhurat. Mama, se shaka janë këto vetë. Po janë shakale. Po sikur jetojmë në komunizëm ne, po s'kam më përgjigje. Se kota jo është detektive. Detektive? Po ajo më atë punë. Më atë punë merret atë do thotë. Po s'të përgjon njerëj. Ore, na shtovi kështu si... Tu ku ma gjente të përgjojnë, njerëzit atë të duan. Të ta mbyllim? E mbyllim. Mbyllim, unë kam një bluzë, më kam gjellur fiksi, më shpërgjus e një. Shikoj e bluzën dhe si bjetë këtu të kjo, të kjo, këtu ke atë përgjusin. Këtu si bjetë. Këtu të kstampa e dhe rëvis me... Kujdese, me lajmin e morët... Politikën e morët vesh. Qfar ishte? Kafshën politike, ja u tha. Rëndësi ka që ne politikën e kemi shpirt. Do ta kemi deri sa të na aj shpirt. Ne kemi një këmë të lirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë, mbarësi. Edhe kujdes me dhuratë.